Fondacioni Suedez Trashëgimia Kulturore Pakufi CVB nga dje filloi kampin e parë për interpretimin e trashëgimisë, se kamp që organizohet në Prizren nga data 3 deri me datën 17 tetor 2015. Deri më tani modeli kampit rajonal të restaurimit, ku ishte edhe fituesi çmimit prestigjioz evropian për mbrojtjen e trashëgimisë, fokus primar ka pasur konservimin e ndërtesave dhe artefakteve. Dërsa interpretimi ka qenë gjithmonë temë diskutimi në secilin kamp të mëhershëm. Kampi i cili po mbahet në Prizren është kampi i parë i interpretimit, i fokusuar krejtësisht në interpretimin e trashëgimisë kulturore, ulumtimin, mënyrën se si lidhen njerëzit me trashëgimin dhe çka ka të bëjë më të rëndësishme për ta. Ky është kampi i parë në nivel rajonal që organizohet me fokus të veçantë në interpretimin e trashëgimisë kulturore, përkatësisht me fokus të veçantë në interpretimin e lokalitetit arkeologjik Kalaja e Prizrenit. Kemi një grup solid pjesëmarrëse, janë më shumë se 20 pjesëmarrës nga vendet ndryshme, dominan rajoni. Kemi gjithashtu pjesëmarrës që janë vendor. Është një grup i përzim që bashkarisht po punojnë për të gjetë mënyrat më të mira se si me bë Kalajën e Prizrenit kuptueshme për të gjithë atyre që e vizitojnë. Për më shumë lidhur me këtë event të trashëgimisë për Radio Televizionin Besa ka folur Senat Aliti, i cili tha se trashëgimin kulturore pa kufi dhe ky kamp po organizohen me në zyrën tonë bashkë me atë të Tiranës. Rëndësia e këtij kampi është e shumë fishtë. Është me interes për vetë projektin, është me interes për qytetin e Prizrenit, për qytetarët e Prizrenit dhe si dhe për turistët. Projektin nga ky kamp do të del edhe plani i interpretimit që do të shërbejë si bazë për fazën e ardhshme, do të thonë kur ne do të implementojmë disa prej rezultateve që dalin prej kampit. Konkretisht do të mundohemi që ato mënyra ose forma të interpretimit që janë lehtë të implementueshme edhe mund të mbulohen me mjetet që i kemi përmenda projektit, ta bajmë. Me këte po mendoj që kemi me i adresu temat thelpsore përmes shtigjeve për ecje, tabelave informuese, mandej përmes një vefaqe do të mund të bajmë të qasrme për publikun e gjanë, qytetarë të gjithë të interesumë, informacionet ose danat kryesore për lokalitetin. Kampi 25 organizohet si pjesë e projektit Rujtja e Kalas së Prizrenit, i cili financohet nga Ambasada e Amerikës në Prishtinë dhe administrohet nga KUSA. Projekti zbatohet nga CVB në bashkëpunim me Institutin Arkeologjik të Kosovës dhe kampi mbështetet nga Qendra Suedeze bashkë me DokuFest.